asociacionin ose largohemi nga institucionet e Kosovës. Ky është kërcënimi më i shpeshti i këtyre detve i listës serbe dhe zyrtarve të tjerë të Serbisë karshi qeverisë e Kosovës. Por, për kryeministrin Albin Kurti, serbët se kanë nevojën e largimit. Pretekste të imaginuara, mirë por nuk ka as arsye dhe as shkaqe që përfaqësues serb në institucionet e Republikës Kosovës t'i braktisin ato. Megjithatë, sipas ish-gjyqtarit të gjykatës kushtetuese Kadri Kryeziut, edhe nëse serbët vendosin të largohen nga institucionet, kjo s'do përbënte problem që ekzekutivi ta vazhdoi punën. Sipas tij, komunitetet nuk mund të japin urdhra. Do të thonë nuk e pengon, për shkak se kërkesat e tyre janë karakterit politik. Do të thonë karakterit politik dhe karakterin ndërkombëtar. Se asociacioni i komunave ose marrëveshje ndërkombëtare e cila është ratifikuar në parlamentin e Kosovës. Edhe janë mekanizmat të cilët ato duhet të zbatojnë. Duke filluar prej qeverisë, pastaj edhe prej gjykatës kushtetuese në fund. Mbase qeverisë janë dalë punën, por siç e shpjegon edhe drejtori ekzekutiv i Institutit për Politika Sociale Musine Kokalari, largimi i serbëve shkakton problem politik. Prandaj Visari Meri konsideron që për asociacionin mund të jepet si kompromis me Serbinë, nëse ky shtet e njeh Kosovën si të pavarur. Se ne e shohim dialogun me Serbinë si të nevojshëm për Kosovën, nëse e shohim dialogun me Serbinë si diçka që mund të na sjellë njohjen nga Serbia dhe kjo njohje të jetë si një si të them kështu, ta hap një etapë të dytë afirmimit të subjektivitetit tonë ndërkombëtar. Atëherë do duhet ta konsideronim se çfarë kompromisi dhe se ta bëjmë atë kompromis që do ta mirëmbante funksionalitetin e shtetit Kosovës. Në anën tjetër, për redaktorin e politikës së jashme në gazetën më të madhe kroate Jutarnji List Zhelko Trekanjec, as Bashkimit Evropian as NATO-s nuk i leverdis që të themelohet një asociacion i tillë. Mendoj se BE dhe NATO do të bëjnë çfarë është në fushinë e tyre që asociacioni të shpërbëhet si ide. Sepse në kohën kur është vendosur kjo gjë, situata në Bosnjë ishte shumë ndryshe. Ndërsa tash i gjithë komunitetin ndërkombëtar ka të qartë se çka është Republika Srpska për brenda Bosnjës. Sipas tij, formimi i asociacionit është i dëmshëm për shtetin e Kosovës. Por zgjidhja më e mirë, mendon Trakanjec, do të ishte ridiskutimi për këtë çështje mes palës kosovare dhe asaj serbe. Dhe s'po flas vetëm për stabilitet, po flas për sjellje destruktive. Situatë për të cilën Bashkimi Evropian dhe NATO-ja janë shumë të vetëdijshëm. Ata e din tani se formimi i asociacionit të komunave serbe do të jetë një Republika Srpska tjetër. Është pikrisht ky rrezik që i ka stopuar qeveritë në Kosovë ta themelojnë asociacionin. Edhe Kurti e ka ripërsëritur disa herë se s'do të ketë asociacion një etnik të serbëve. Por themelimi i kësaj strukture është paraparë me marrëveshjen e Brukselit të vitit 2013 të arritur mes Kosovës dhe Serbisë. Ishte rikonfirmuar më pas edhe në vitin 2015, por gjykata kushtetuese e Kosovës e pati shpallur si jo tërsisht në përputhje me frymën e kushtetutës, përkatësisht me disa nene që kanë të bëjnë me kapitullin mbi barazinë para ligjit, të drejtat dhe liritë themelore dhe kapitullin mbi të drejtat e komuniteteve dhe pjesëtarëve të tyre.